filloj stopi. Mi mbrëma zjeni, ju kemi gjani. Ju duham shumë. Ja, bonsoir, bonsoir, vive la France, vive la France. Vive la République. Vive la République. Qash nëmë, qash nëmë. Ore qash. Ti hap arkivat e gjyshit pas halat. Ti hap disjet e gjyshit. E ka pas gjyshit në luftën Italo gjyshgjo. Dhe eminon e DJ Tiesto në i gjyshit. Po me mërat këngit që kemi ne. E kusht të aboni, të aboni në menja. Kusht të aboni, të aboni në menja. Ne kemi ne. Si qa piti ka. Ja, të aboni në menja. Vetëm pitin ka pja. Për të gjithë ata që janë me juve. Nuk ka problem, vetëm për njoni ka problem. Putheni pak, putheni pak se shimërzit. Ati e në majtë të Katarit edhe me oi ka gjarë. Aja Qasho, hini juve, qasho, qarë do të këngërë. Po pse po sigur e shok klasë e Marita Frenkli më të këtëpenë. Ati e, jo më ljakë se mbrëm vajza, Edi Rama kishte ditën e di. Më dhe në... A ku pyta imi në... Ne, se gjithë të zi, Ajax juve fitun qunat e Ajaxit. A ku pyta i për këto humbje të voglat Juventusin. Unë ka ma mos të apsoj në i humbje më të madhe. Oke. Jo mërë. E ma e... Një sekote, një sekote. Një sekote. Se nuk e kam e ty, e kam gjithë tio. Që kur bëre foto me Ronaldon... Ky, jo se Ronaldon regullës, po. Problemi është tu që jo më ljarë kësë mbrëm, Edmond Spao, krijetari grupit parlamentar të PD-s, ma thënë ishë partijet e mërëtike në parlament tashme opozit, shkrojnë në Facebookun e ti mineruar. E kuptoni apo jo mërë, si lidhen gjërat për gjerë. Vdes për këto që bëjnë opozit duke hedhë kunja në përmjet futbolit. Mi për nuk i ka hedhë kunja vetëm e Diramës, i odhi kunja dhe Lullit, mëndi. Edmond Spao, thotë, Edi Rama, hollandezët do të hanë në kokën. Ajaxi, Hollanda dhe Lulzim Basha. E dykri të sigur që është ma Ajaxi Lulzim. Jo, a i thot Hollandezët. Se ka përmëndur Ajaxin, Hollanda dhe Lulzim Basha. Shpu ka Lulli Hollandez. Ka kartrat Hollandezë Lulli. Por më falë, shlidhe ka Lulli me Hollandën. Pa, se nga që shkon Lulli në Hollandë shpesh. Ti e di, që sa erë ka protesta, atë e gjenë Hollandë. Okej. I gjithu nge kafja rëmës, për qa lidhe. Edi Rama, ka dhonarët e ipës, ka më të bo atë. Ka më të hongër kokën. Qëke? Beslidhja në Ishjarë. Pra, jo, pyet e që shtojnë një gjithës kjo. Që ka dash sot autori Mons Pao me Hollandezët? Ka përfshi dhe Lullin brënda. Hollandezët po vinë. Ha, Hollandezët. Në fakt, Hollanda, mi njëruar, si që kemi të gjuar, është i vetëmi vënd në gjyti dysh. Që ka kërkuar që shqiptarve të iqen vizat. Yes. Ja, jeni mirë me abasadit. Jo, jo, i futen vizat. E të mëhem falja ti, se tha që... Pra, një në rratë ka ambasada Hollandës. Pra, dhe kjo. Po unë nuk shkel kur në Hollandë, pra. Për falë, nuk kam për të lënë rast pa shiju momentin unë bashkë me Lullin rrath, për shumë, se edhe Lullin. Ja, Lullin pas ka letrat hollandese, shko ka pa viza. Po këto shok të Lullit, ku t'jë do prit në rrath për viz për t'ik në Hollandë. E me jetë të Lullin më duke se ka folër për këtë qështje. Rëgjë e më një më pak, ka folër pikërish për këtë punë e vizave. Dije pak, ja të këkini. Kush Lulli? Ja, ku është tu në kratë të pandimajkos, krymini, ja ku e është gabim kjo hoti, regjia. Tjetër më buri dhe atë. Është Lulli që ka... Ore, Lulli më është... është Lulli me model flok, është Backstreet Boys. I swear! O, keni nga tru pamjet. është kryeministri Edi Rama, nuk më shpandi majko kryeministrë. Janë vitet ku unë kisha flokët si Sali Berisha, Lulli përsa pas... Si Backstreet Boys. E, sa që shikoni sa që unë një ka gjithë. Pudhën i pak, Lulli. Oh my gosh. Pudhën i pak. Aurora, po, ha. Oh my gosh. Nuk e zetë me me kurorë këtu me formë zemë. E kemi pamin që Lulli ka folë për të? Nuk e kemi. Po, hinje pra këta. Më zda ka troni pare në shikotë. Po, pasaj që në shok me pandi në mërë qërë. Jo, Lulli në shtë kodë, më dhe se shi arkive. O, plak është pandi me flokë dzeza. Unbelievable. Êshtë koha kërë Pandeli Majko ka qenë kryministë dhe Lulli ka armi një grupë hollandezët që përkthejnë. Do zoti vjen prapë kjo koha kërë Pandeli Majko të botë kryministë. A, mënë mërë qekë qëtu. Hinjë dhe që i bosën, kalonë gjëndje. Jo me lërë që nëjë tërvajza, që da merë një veshë ju. Ka parlament. Parlament. Ma të këndë, të i përqëndesim. Po nuk është parlament. I që banë është neve jemi, dhe ne dhe kulotur kemi. I që banë është kemi që në, kemi tjetur dhe në të në. Kuj me dhëmbë, e i digjo. Ama, nuk është parlamentaze. Ja, ja. është e shëgjurur me një garnityr protest opozite. Yes.
Bravo, do ketë për jashtë edhe një protein. Parlamenti mish në mes, e ca salat urina. Që si tha i kur erdhi në Shqipëri. Gengjeri, Gengjeri ka gjenë atë apo Strauss, Straussi. Straussi ai që tha, ty hap lekun s'deshën këta. Jo, jo, tha ai që ke hotel dajti i vunit pjatanc modhe me i dert pjek në furr, edhe mush me perime ona, sa shiko tha ai. Gjermani tha, perime tha se keni bërë mirë, këto derri lek. Derri tha ka hongër perime tha besoj pa fund. U bëhaj vetëm derri, tha që mos alla kadrën të gjona tjera. Ti jam i çaj. Jam mirë. Jo, dakor. Ti. Një dakor. Një. Që kryeministit aktual. Si të gjino. Hë, qarë. I kam plasur e pasire skandale. I kam plasur ujrat? Jo, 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 ujrat minon, jo. I kam plasur skandale. Disa jo, skandale në dorë. E, ma të shite që këshu thot vetë. Êshtë kryeministit që i kam plasur më shumë kapsolla ndorë nga gjithë tjerët. Okej. Okay. Bipje. E, bra. Ja, bra, Kazani, Kazani. Ti e di vetë. Shiko. Ne nuk do ndryrim punën tuaj, di ti vetëm. Ne punën tua, po pse ka ardhur? Oh, tash e di. Alo, kam një zemra. Duhet të them prap shpifje. Po pse s'mos është hera e parë, di shpifje ku ti ditë. Okej. Të lutem. Në fakt ka një propozim shumë interesant nga Arta Dade. Arta Dade. Antare e Partisë Socialiste, përfaqësuese e saj në ministri etj. Nga semeluset e Partisë Socialiste. Bravo, bukur që thotë. Ka ardhur momenti që Edi fishkëllej pak. Të ikë. Të marri penela ti bojtuse dhe. Të ikë e të vi një tjetër që ka më pak skandale. Kush? O, bëjarë, Fedi, këj burë i këtu. Pandi! Po, jam dakord, jam dakord. Edi të shkoj me një kanavat të pikturoj, diku të dalë një këtë. Një një pak atë në datën. Kryeministri të largohet, të vendoset një kryeministër tjetër që mund tjetë më i pranushëm, por dhe që nuk mbartë përgjegjësi kaq të mëdha mbi vete, sepse dihet që kemi një majorancë që në intensitet të lartë frekuence është kapur në skandale të cilat do të duhen kohë që të zgjidhen. Hamdinon, të qonë to, socialistat e vjetër, të demokratë e vjetër, të amorin vjetër, partijin demokratike, partijin socialistë, për të buqë. Kush janë të vjetërit? Po këto për që ka qenë dikur, më që kishtë e lezet i rishifshë në parlament, që ku e rrë dhe këto rilindasit, dhe këto blu rilindasit. Ska, së pëlqenë më fare. Janë këto që i kjojnë Sorosian. Mos bo kjoj Sorosi, nuk ditë më do, si fatur uj. Sorosi! This is a miracle of freedom. Po mërë bat, po. Edhe në Greqi do shkojnë me viza për i vit. Në për Greqi në mirë se jemi pas. Mas në e bëjmë Macedonë si e Malizia është muna. Ta ambasada italiane, në mes djelit ati të prit me fletore. Plaka ime të majnë fletore më shumë. Të prit vizën. Ja, dhe shë... Ajë, se më mirë do bëhet, për hë. Ate e minjëruar të këthejmë vetë pas pak të flasim për mjekësin ton falas. Përveç problemet tjera që ka në atë vërtet që ka ofrohet falas, në inaugurimet e reja pa fund, në reformat që kanë bërë, ka një problem konceptual, mjekësia jonë, që është momenti ta korrigjoj njëre mirë. Qa ke keni vabajza, ka vabajza. Orë, mëj vajza, që keni sot ju shumë? Qa keni minon, i një vesh pak trash? Qa keni? Po ku që talë të vishit robat e dimrit ashi, që përna qelë gjethi? E keni nga që keni lidhë knishën këtu dhe ju ka ndalu që anë një gjatë, qa keni? Qa ka? A u lona po, a? A u lona ka qenë ndarësëm. Tu të me bo pyti, a po, a? Po, po. Ku që martu, a u lona? Gjaja? Djani gjajaj? Më thanë që kishtë fillu dasmat martën. Sa dit i boni dasma të edhje 5, e? 6 dit minon. 5 dit dasma, qa 4. DJ me buk me vetëm, me roba. Qa është jo valija ndresat se kam dasma. E, qëndronë të këthejemi pas pak. Telefononi në 022-20-88-88. Lini mesazhin tuaj për problemin që keni. Mos haroni dhe numrin tuaj të celularit.